Lejletul Kadri khairun min alfi shahr. Nata e Kadrit është më e mirë se 1000 vite. 83 muaj ibadet, 83 vite ibadet dhe disa muaj. Andaj o vëllezër, sot nëse i thuaj Allahut Azza wa Jall, o Allah, mu falem, kjo do me thonë sikur mi thonë Allahut 83 vite i që pandal, o Allah, mu falem. Sot nëse i thuaj Allahut Azza wa Jall, o Allah, mu udhëzon, kjo do me thonë sikur mi thonë ti Allahut 83 vite pandal, o Zot udhëzon mu. Qka ta mërë mendja, a i këthenë Allahut këtë dua, këtë lutje bësh. Ndodhi qka ndodhi, o vladhjem, erdhe si erdhe deri sonte. Ashtu kështu me agjerim, pa agjerim, me gjunaje, pa gjunaje, njerëz jemi e kuptojmë. Ama ajde sonte. Ta shfryzim këtë shans. Këtë natë të fitores e të fitojmë gjithë së bashku. E të semi krejtë Allahut Azza wa Jall, o Zot, ti e falës, mua falëm. Amin e jarben alemin. O Zot, ti e i pasër, unë jam i varfër, jepëm pasuri. O Zot, ti e shafi, qërues, unë jam i smur, shërëm, o Zot. O Zot, ti ki shumë qka jep, e unë kam nevoj për e vlat, jepëm, o Zot, e vlat, sonte. Përcaktoj në kaderin tënë, sonte, unë këtë vit kem e vlat. O Zot, unë e bona gabimi i rria, më guta, unë mashtrova, o Zot. Hina në haram, bona gjunoj, bona padresira, e ti e rahmanun rahim, e donë shumë falën, na ki thonë neve, ako ku shumë lutë për falën, unë tja fali, o Zot, hajde, që e më vend premtimin tënë të falë ma mu, su jo vlavjen, për i Zot Zotit, nuk është kur vonë, deri sa, kja ardhë me kom të tua, nuk është vonë, fitoje e sonë të fitorën e madhe, edhe për ty edhe për mu, për gjithë është kjo qelë, o vlezër, për çdo besimtar, çdo cep të kësaj dunjoje, Allahu thot, Allahu Azza wa Jall thot, khairu min alfi shahr, më i mirë se 1000 muaj kjo natë. Lutë Allahun, për çdo sen që don shpirti, për çdo sen që ki nevoj, se kjo Rahman i madh, e kjo mëshirues i madh, e kjo i pasur, kjo i cili ka në dorët e ti, a qelin dhe tokën, që pasuria e ti, nuk paksohet kur jep, madje Allahu dhe të shpërblen kur t'jep me shpërblime të panumërta, kërko prej Allahut, se të shkru, sikur me kërku prej Allahut, 83 vite, e Allahu Azza wa Jall. Njëra nga cilësiet e tij është, se Allahu ka turp. Allahu Azza wa Jall me turpin e vetë, turprohet, që robit që lutët 83 vite, reshtazi, që të mos i përgjigjet kërkesave të tija. A mundët, edhe pse shembulli nuk mban, një njeri u 83 vite pa ndalë mi kërku diçka, a i mos me të adhonë. Njeri pa marë parasysh sa i ngurt që është, e sa mashtrues që është, kur ta shih insistimin tën 83 vite lutësh për diçka, një ditë do të zbutet zemra dhe të thotë, hajtë, po e liroj sot. E Allahu që skrahasohet me asgjë, që shpërblen 83 vite reshtazi, e që të falë 83 vite reshtazi, o vëllezër të mi, nata e fitores. Gjithë në e duam këtë fitore, gjithë në e ndrim këtë fitore. Nata e përmisimit, nata e faljes, nata e ndryshimit. Ua ma e drake ma lejletul kadr. Ah, si kur ta kështë ditë ti, saj madhe që është nata e kadrit. Si kur ta kështë ditë saj madhe është nata e kadrit, do të kishim thonën, o Allah zgate, o Zotë. Do të kishim thonë, o Hoxh, vazhdo mësë ndalë, trego, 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 se së mjaftojmë fjallët e tona. Ah, si kur ta këshim ditë. Ah, si kur ta këshim shfridzu si duhet. Ah, si kur të ishim lutë si që duhet. Ah, si kur ta këshim kuptu rahmetin Allahut. Ashtu si që na duhet. Si kur ta këshim ditë të ndërvarë gjematë.